Jam Elisabeta Brahja, jam 17 vjeç, jetoj dhe studioj në Milan. Edhe pse jam gjimnaziste, kam filluar të mendoj seriozisht për të ardhmen time. Jam organizuar me shoqata të ndryshme si World Vision dhe Peace Corps. Mundohem ta mbush kohën time me aktivitete me vlerë që mund të më shërbejnë për të ardhmen. Pavarësisht angazhimeve të shumta që kam, unë nuk lë pas dore as dëshirat e mia, një ndërtor është muzika. Kjo është dhe arsyeja pse unë kam ardhur te The Voice. Në fakt kam edhe një arsye tjetër. Prindrit e mi janë të bindur se unë mund të bëj gjithçka përveç se të këndoj. Dhe kam ardhur t'ja u vërtetoj që unë mund ta bëj edhe këtë. Ky është një moment me të vërtetë shumë i rëndësishëm, por që ditërisht nuk është se po ndjej shumë emocione dhe shpresoj që të vazhdoj të jem kështu deri në fund të këndës. Si që është? Eta Brahja. Edhe njerë e? Elisabeta Brahja. Elisabeta. Sa vjeqe e? 17. Oke. Okay. Elisabeta, arsua pëse unë nuk te kini zotë ambël, edhe nuk është se kësë të nu ma shumë se sa që parimisht lejohet për me kalu një blind. Arsua pëse unë se këmë shky, është se thjesht i kënu ftoft, i kënu pa dinamik, edhe nuk i pa zjarë. Ke qenë te për e rafsht, për shien të emë. Falëndiri që e rëdhe. Falëndiri. Hajdi këtu, hajdi këtu, hajdi mos më përmu ato fëtyra kur nuk tuk eshin kamera, më rëvesh apo jo? Si po ja bëje për pare? Si. E di si ishe ti, se përne po të digjoni me vëmëndi, ti ishe si një kotele, dhe duhet të ishe më te për se si një tigër, e kupto? Po të një, apo jo? Ashtu. Me që si të qenë Me, asa ata si përqinë kotejet, ma jo për gjë. Shna është të bo. Shumë falem deri që erdhe në The Voice. Falem deri juve.